Fakulteti i bujqësisë njihet si një ndër drejtimet i cili është i pajisur me laboratorët më të mirë. Ky është laboratori i prodhimtarisë bimore në Fakultetin e Bujqësisë ku bëhen analizat dhe hulumtimet për nivelin master. Kështu thot për arbresh.info profesori kiti drejtimi Salih Aliu. Ai tregon se kanë bashkëpunime të ngushtë me universitetet evropiane dhe ato rajonale për krijimin e hulumtimeve dhe analizave. Ky laborator faktikisht themi ashtu në atë kuptimin në bazik që plotëson nevojat për studentët edhe për nivelin bachelor, po edhe për nivelin master. Faktikisht këtu mas shumë të bon analiza disa hulumtime për nivelin master, për arsye se aparaturën që kemi këtu dhe mund i plotëson nevojat dhe mund që faktikisht mund të analizohen. Dhe pjesën tjetër të hulumtime, disa parametra që janë pak më të thellë për analiza, ne zakonisht kemi bashkëpunim të mirë me universitetet mon edhe në rajon, po edhe jashtë, për shembull me universitetin e Vjenës në Boku kemi, po edhe disa universitete tjera, kështu që faktikisht në shumicën e rasteve, domthon analizat, hulumtime që i kryjmë atje ose përmes disa projekte që kemi bashkëpunim, domthon i përfundojmë atje ose edhe kur kemi projekte, domthon në mirë kuptim me profesorët atje në departament, domthon dërgojmë studentë atje edhe i analizojmë ato parametra që kemi që ne mendojmë që janë të rëndësishëm, edhe mandej studenti normalisht që edhe me një përvoj, edhe këtu, edhe atje, edhe mandej kompletuat e si tim. A i thotë se pjesa dërmuse studentve të cilët kryen master me punim në këtë laborator, gjithmonë gjejnë punë. Nivelin master që e kemi në nivel master shkencor, dhe pikërisht për këto normalisht që i bojmë pak studimet më të thella për nivelin master, edhe studenti faktikisht ne mendojmë ashtu, po ndoshta më mirë është me student, ndoshta këto me bisedua, ta japin përgjigjen se si mendojnë ata, por një semestër ne kemi vetëm për hulumtime, dhe më për hulumtime që i bojnë për tim edhe mendoj që e mjafton, për arsye se tre semestra kanë provimet, ligjërata, ushtrime, ndërsa një semestra kanë vetëm të fokusun në teme dhe kështu që kogja një përvojt mire bojnë edhe kjo ka tregu rezultatet për arsye se pjesë e dërmuese e studentëve tonë, po flasë për departamentin tonë, nuk po thamë, po afërsisht 90% faktikisht dhe mund që e kryjnë masterin, gjojnë punë, ose vetë punësohën, ose punësohën e për punë të ndryshme që faktikisht kanë kërkesa.